E nderuar zonja drejtuese e seancës, të nderuar kolegë. Që të gjithë ndoqëm me shumë interes fjalën e ministrit të brendshëm, unë besoj që nëse ministri i brendshëm do kishte folur këtu kur kjo çështje u diskutua, ose nëse ministri i brendshëm do fliste këtu kur diskutohet komisioni hetimor, do kishte pasur më shumë interes. Ministri zgjedh gjithmonë të flasi jashtë kontekstit, në ligje që nuk kanë lidhje me çështjet që ministria e tij mbulon. Unë e dëgjova atë me vëmendje dhe e dëgjova kur tha që opozita është duke penguar integrimin evropian të vendit. Në fakt, nëse ka dikush që e pengon integrimin evropian të vendit, janë ato që e kanë bërë krimin dhe drogën pjesë të ditës këtu. Ato që e kanë bërë drogën pjesë qeverisjes, ato që kanë ulur kriminalët në vendimarrje të qeverisjes. Mua nuk më vjen as pak mirë, as kolegëve të mi nuk i vjen fare mirë kur lajmi vetëm nga doganat nuk është rritja e të ardhurave. Po shkapja e drogës si rezultat i një operacioni ndërkombëtar, jo shqiptar. Mua nuk më vjen as pak mirë kur diskutoj këtu se çfarë dëmi po i bën të ardhmes jo të fëmijëve tan, po të ardhmes në breza, ajo që po ndodh sot në Shqipëri me eksportin, me importin dhe fatkeqësisht me produktin e vetëm që sot vjen në tregjet shqiptare, por njëkohësisht me produktin e vetëm që mbush tregjet evropiane, që është kokaina nga një anë dhe kanabisi nga ana tjetër. Edhe unë dua ta filloj diskutimin duke falënderuar Republikën Federale të Gjermanisë për marrveshjen për arsimin profesional. Ka pasur shumë marrveshje për arsimin profesional, kjo është e radhës që është rinovuar, ku qeveria shqiptare përfiton një shumë prej 6 milion eurosh. Diskutimi sot këtu duhet ishte çfarë është arritur me marrveshjet e shkuara dhe çfarë shton kjo marrveshje për arsimin profesional. Marrveshjet e kaluara kanë siguruar punësim të rinjve që kanë marrë arsimin profesional ose që kanë qenë në qendrat e formimit profesional, kanë arritur këto të rinj që të sigurojnë një vend pune? Është sot Shqipëria atraktive për të tërhequr investime të huaja që kërkojnë zanatçinj ose profesionist për të punësuar? Fatkeqësisht përgjigjja është jo. Përgjigja është jo dhe përgjigja vjen pikërisht në relacionin që ka sjell Ministria e Financave që fatkeqësisht tashmë manaxhon ose drejton dhe arsimin profesional në Republikën e Shqipërisë. Pse është jo? Vetë qeveria e zezë mbi të bardhë shkruan marrveshja me Republikën Federale të Gjermanisë që sjell 6 milion euro do të përdoret për të integruar në tregun e punës ato të rinj që vijnë nga migracioni. Ky është një hap shumë i madh përpara, sepse qeveria më në fund po njeh problemin e migracionit. Qeveria po njeh që 200.000 shqiptar janë larguar nga vendi. Kjo është një arritje që vjen me këtë marrveshje. Së dyti, qeveria thot që pjesa më e madhe e të rinjve të prekur nga migracioni dhe që ka nevojë për aftësim dhe trajnim profesional janë të rinj. Edhe këtu bie dakord me qeverinë unë dhe gjithë kolegët e mi. Por ajo që nuk bijem dakord janë rezultatet e kaluara. Fatkeqësisht, të gjitha fondet për arsimin profesional, të dhëna si nga ministria, ashtu edhe nga pushteti lokal, janë ndarë në formë qokash. Të dhënat për arsimin profesional nuk kanë shkuar aty ku ka pasur nevojë tregu. Nuk ka pasur asnjë analizë të nevojave të tregut për punësim ose për zanate dhe të kurseve profesionale të ofruara. Para të gjitha të shkuara dëm. Ku vjet re kjo? Vjet re tek punësimi i të rinjve. Rënja e punësimit të rinjve me një masë më të madhe ndoshta se grupet e tjera ose kategoritë e tjera moshore, vjet re tek të dhënat e instatit të publikuara jo më larg se një javë më parë. Të rinjtë moshës 15 deri në 29 vjeç fatkeqësisht janë të papunë. Të rinjtë kësaj moshe fatkeqësisht janë akoma në kërkim të një pune ose të një profesioni, sepse qeveria nuk e ka prioritet punësimin. Qeveria nuk e ka prioritet biznesin. Në qoftë se qeveria do të kishte prioritet punësimin e të rinjve, sa sipërmarrje të rinjve kanë ndihmuar për t'u hapur dhe kanë mbështetur. Sa të rinj janë inkurajuar për të kaluar nga arsimi profesional në tregun e punës ose nga arsimi i lartë në tregun e punës. Përgjigja është zero, sepse fatkeqësisht mbi 25% e gjithë shqiptarëve që largohen e këtyre 200.000 shqiptarëve që janë larguar janë të rinj, sepse një në tre të rinj është pa punë, megjithse përfundon arsimin e lartë, sepse sot e kësaj dite bizneset mbyllen me një ritëm prej 50 biznesesh në ditë. Unë e dëgjova ministrin e financave që deklaroi këtu për biznese që regjistrohen, që kalojnë aktive e pasive kështu me radhë. Është shumë e thjeshtë. Në Republikën e Shqipërisë është shumë e vështirë për dal nga tregu.
ka një ligj komplikuar që falimentimin e kompanive ka bërë fatkeqësisht shumë të vështirë. Çfarë ndodh? Një biznes kur del nga tregu, në vend që të kalojë një procedurë prej një viti e gjys për të regjistruar, deklaron thjesht statusin pasiv. Për këtë arsye në janar 1747 biznese janë deklaruar pasive. Ky është rezultati. Rezultati është shumë i thjeshtë. Që nga prilli, bizneset e vogla, të cilat pothuajse kanë 960.000 deri 970.000 punonjës, do të detyrohen të deklarojnë, të fillojnë të bëhen pjesë e skemës së TVSH-s, ato që janë me xhiro mbi 2 milion. Të gjithë këto, thot studimi i publikuar një javë më parë, ose pjesa më e madhe e tyre, janë subjekt i statusit pasiv në të ardhme në qofë se qeveria nuk merë masa ose në qofë se qeveria nuk e shtyn hyrje në fuqit të TVSH-s për bizneset me xhiro mbi 2 milion. Janë jo pak, po thuaj se 22.000 biznese të tila. Ose vetëpunësimin, qofë se këto persona që marrin arsimin profesional ose që marrin formimin profesional, nesër do t'hidhe në tregun e punës, vetëpunësimi mund t'jetë një mënyrë. Kush është rezultati vetëpunësimit? Vetëm vitin e kaluar, 16.000 persona më pak të vetëpunësuar deklaron, po instati kanë dalë nga tregu. Edhe kjo një shifër tjetër që lidhet përsëri me punësimin, që të gjitha dhënat tregojnë. Një përqendrim të pasurisë të një grup shumë i vogël i njerëzve, pothuajse 10%, 90% pjesa tjetër ka një rënje të konsumit, ka një rënje të nivelit dhe standardit jetesës, sepse ka një rritje të shpenzimeve që shkojnë për nevoja prioritare, si që është ushqimi. Kjo shoqërohet njëkohësisht edhe nga fakti që tregtia me pakicë ka qënë në rënje. Tregtia me pakicë prej 1.1% është reduktuar jo më larkë se tremujori i fundit i 2017-ës, i tremujori i tretë i 2017-ës, për të cilat ne kemi dhënat dhe kemi raportuar. Një faktor tjetër që tregon përsëri faktin që bizneset janë në krizë dhe tregtia me pakicë është një nga fushat që ka pasur një rritje normale të paktën vitet e kaluara, sepse është një biznes që në Shqipëri në mënyrë normale, biznese që mbyllen dhe që hapen vazhdimisht. Ministri këtu foli dhe për investimet e huaja. Kemi pasur shumë investimet e huaja, tha, po haroi të thoshte, në tremujorin e tretë të vitit 2017, investimet e huaja në Shqipëri ka qënë 300 milion euro. E dini sa ishin nga tapi? 185 milion euro ishin nga tapi, më shumë se gjysma, po thua se 60% e investimeve të huaja në Shqipëri në tremujorin e tretë vitit 2017 kanë ardhur nga tapi. Përgjigja që shqiptarët duhej të dëgjonin sot nga ministri që nuk foli asnjë fjalë për marrëveshjen me Republikën Federale të Gjermanisë është: kush do t'i punësojë shqiptarët nesër? Kush do t'i punësojë shqiptarët kur tapi, devolli dhe gjitha këto investime afat gjata të hikin dhe të largohen nga Shqipëria? Fatkeqësisht dhe kësaj ne nuk arritëm që t'i marrim një përgjigje. Ministri foli njëkohësisht dhe për investimet publike. Jo më larg se dita e premte u publikua njëkohësisht edhe raporti i qeverisë për vitin 2017. Viti 2017 në kuadrin e të ardhurave që nga 2013 e deri më sot ka qenë në trend normal për këtë qeverisje, në një trend rënës. Rriten taksat, bien të ardhurat nga qeveria, të ardhurat e mbledhura nga qeveria. Të ardhurat e mbledhura në vitin 2017 kanë qënë 100 milion euro më pak se sa ato të parashikuara. Dhe fatkeqësisht, pengun më të madhë të kësaj qeverisje, si gjithmonë e kanë rrugët. Edhe rrugët përsëri ishin me një bilancë rënës. Përsëri buxheti i rrugëve vazhdojnë që të mbete në trendin historik negativ që nuk po e kap dot 5% e produktit brendshëm bruto para 2013-ës. Ministri harrojt në fliste këtu edhe për faktin që borgji publik ka arritur në shifrën 60%. Nuk është arritje të flasësh për uljen e borgjit publik me shifrat e 0.01%. Arritje është që të gjitha kontratat e koncesionit, ashtu si që tha Banka Botërore, jo më vonë se sot, të regjistrohen si pjesë e detyrimeve të prapambetura. Në qoftë se regjistrohen dhe ato, sa është borgji publik në Republikën e Shqipërisë, të gjithë këto faktor tregojnë që ekonomia shqiptare nuk është ajo parajsa që pikturohet në zyrat e rilindjes, që ekonomia shqiptare ka probleme, që ekonomia shqiptare është duke lënguar dhe kjo shihet pikërisht tek punësimi, kjo shihet pikërisht tek bizneset e vogla, kjo shihet pikërisht tek fatura që i shkojnë qytetarëve. Që nga prillit gjithë qytetarët do të kenë
taksën e pronës në faturën e energjisë elektrike, do të kenë një rritje të faturës së ujit, të dyja këto bashkë kombinuara shkon paga mesatare e një personit punësuar në një biznes privat ose më shumë se një pension mesatar. Kjo është durata e vitit 2018 për rilindjen, sepse sigurisht në 4 vitet e shkuara e akumuluar ka shkuar në mbi 2 miliard euro ose dollar, ti quajmë si duam, për të gjithë qytetarët shqiptar. Këto janë gjëra që ne duhet kishim diskutuar sot. Fatkeqësisht, ministri erdhi me propagandën e tij, me fjalët e tij të mdhaja, po që ishin bosh dhe që nuk na tha asgjë. Marrveshja me Republikën Federale të Gjermanisë, Partia Demokratike do ta mbështes, ashtu siç ka mbështetur çdo marrveshje që ka ardhur nga ndërkombëtarët që kanë ofruar fonde për qeverinë shqiptare. Por qeveria shqiptare duhet bëjë më shumë. Qeveria shqiptare nuk duhet rrit presi fonde. Qeveria shqiptare duhet nxisi punësimin, duhet krijojë një model ekonomik që i stimulon bizneset, që i mbështet bizneset dhe jo që i detyron dalin nga tregu, duhet krijojë një model ekonomik që ka mundësi për të gjithë dhe jo vetëm për oligarkët dhe për 10-11 biznese që marrin tendera, duhet krijojë një model ekonomik ku i riu të motivohet dhe i riu të punësohet, jo të largohet nga Shqipëria. Këtë duhet bëj qeveria shqiptare që fatkeqësisht nuk e ka bërë këto 5 vite e nuk do presim që ta bëj as tani. Faleminderit.